Të drejtosh një biznes në ditët e sotme është shumë sfiduese. Biznese duhet të jenë gati të përshtaten dhe të kenë një plan për çdo situatë. Duhet të përqafojnë risit dhe të lehtësojnë aktivitetet e tyre përmes teknologjisë. Duhet u paraprin kërkesave të klientëve dhe të shërbejnë atyre pavarësisht nëse ata ndodhen pas një banaku në dyqan apo pas një faqeje në internet. Me siguri, çdo drejtues biznesi e di rëndësinë të qenurit prezent në botën e internetit, duke reklamuar aktivitetin e tyre të një baze më të gjerë klientësh dhe pse jo, të shesin produktet e tyre online. Por a janë të gjithë bizneset në Shqipëri gati për të zhvilluar me hapin e kohës? Dhe ku mund të gjejnë ata përgjigjen e pyetjeve apo pasigurive që mund t'u lindin gjatë përballjes me botën e pafundme të internetit? Duam t'u prezantojmë sot platformën VHub nga Vodafone Business, të gjithatyre bizneseve të cilët nuk din ku të drejtohen apo që nuk kanë mundësi të paguajnë shumë të mëdha për konsulent digital. VHub është qendër e ekspertizës së teknologjisë dhe është krijuar nga Vodafone Albania për të orientuar, këshilluar dhe asistuar startupet, bizneset dhe individët të cilët kanë pyetje nga më të zakonshmet dhe deri tek ato që duan një asistencë të mirëfill teknike. Por sa kushton konsulta në VHub? VHub është një platformë që ofrohet pa pagesë dhe është në dispozicion të bizneseve, kryesisht atyre të vogla por edhe individëve, ku mund të gjejnë informacione dhe zgjidhje që përqendrohen tek digitalizimi. Platforma është konceptuar si një librari digjitale ku mund të gjesh informacion të përditësuar rreth të qenurit prezent në internet me një website apo dyqan online, se si të mbrohesh nga sulmet kibernetike në celular apo kompjuter, si të promovosh biznesin tënd në mediat sociale, se si të mundësosh punonjësve të tu të jenë të lidhur me zyrën edhe kur ata janë në distancë, e shumë tema të tjera. Gjithashtu, pjesë e kësaj platforme është dhe seksioni i këshilluesit digital, ku mund të konsultohesh pa pagesë me ekspert digital, të cilët do të sugjerojnë produkte dhe zgjidhje konkrete për çdo nevojë teknologjike. Sjellja e konsumatorëve ka ndryshuar në mënyrë drastike, veçanërisht si pasojë e pandemisë. Nëse më parë të blije në një dyqan fizikisht ishte vetmja alternativë, sot kjo gjë po zvendësohet çdo ditë edhe më shumë nga blerjet online. Dhe jo vetëm kjo, por edhe mënyra të reja të punuarit që ju prezantuan botës apo aksesi shtuar në internet nga të gjithë, bëri që supermarketët të kërkojnë mënyra të reja dhe mënyra për më tepër për të digitalizuar në mënyrë që të rrisin efektivitetin dhe produktivitetin punës së tyre. Vodafone në Albania është një nga kompani teknologjike në Shqipëri e cila ka qënë gjithmonë në pararoj të këtyre trendeve. Ndër të tjera, ne kemi zgjedhur të jemi inovator për mes VHub, platformës që përdorim për të komunikuar me supermarketit, kompanitë e vogla apo të mesme në të gjithë vëndin. Platforma VHub ofron zgjidhje konkrete dhe rekomandime praktike, ku bizneset mund të referohen në çdo moment. Ajo ndahet në dy seksione kryesore. Seksioni parë është qendra e njohurive, e cila përfshin artikuj shpjegues që prekin tema të ndryshme, nga siguria në punë edhe deri tek mjetet e produktivitetit, si për shembull këshilla se si bizneset mund të mbrohen nga sulmet kibernetike, se si ata mund të jenë prezent online, si të ndërtojnë një website, si të promovojnë biznesin e tyre në rrjetet sociale dhe shumë e shumë tema të tjera ku të interesuarit mund të marrin informacione në mënyrë të shpejtë, por për më tepër në mënyrë të besueshme. Gjithashtu ne jemi të fokusuar te konsulentët e biznesit, i cili është seksioni tjetër shumë i rëndësishëm i VHub, ku qëndron një ekip i mirë përgatitur mbrapa kësaj platforme, i cili është gati të diskutojë për çdo gjë që klientët mund të duan të dinë në lidhje me zgjidhjet digjitale, se si ato mund të plotësojnë nevojat e tyre. Dhe bazuar në nevojat e tyre të biznesit, konsulentët tanë mund të shpjegojnë klientëve se çfarë zgjidhjesh mund të adaptohen për secilën nga këto nevoja dhe përse do të ishte i nevojshëm dhe i zgjuar investimi për këto zgjidhje. Këshillat e ekspertëve sigurisht që ofrojnë falas për çdo sipërmarrje në Shqipëri, pavarësisht nëse është klient i Vodafone apo jo. Dhe Vodafone po bën gjithmonë përpjekje për të mbajtur të përditësuar të gjithë informacionet
informacioni për të ndihmuar bizneset, veçanërisht ato të vogla dhe të mesme, siç e përmendëm, të kuptojnë se si mund të përfitojnë më shumë nga teknologjia. Do doja të përmendja këtu një shembull, një biznes i cili mund të ketë një restorant, ai mund të kërkojë ndihmën tonë për të automatizuar shërbimet e marrjes së porosive, për të marrë pagesa në internet, për të marrë një linjë të sigurt dhe të shpejtë interneti, apo qoftë për të gjetur mënyra dhe alternativa për t'i bërë klientët e tyre, klientët e vet që të kenë një eksperiencë akoma më të mirë me çfarë ai ofron. I gjithë ky dialog mund të kryet me një konsulent digital, i cili mund të flasë me sipërmarrësin për zgjidhjet konkrete dhe çfarë vlere do t'i shtonin këto zgjidhje klientit dhe pse do të ishte ky një investim i suksesshëm. VHub është një platformë për të gjithë, ne nuk fokusohemi vetëm në sektor të caktuar edhe kemi nisur këtë nismë duke u bazuar në faktin se nivellet e digitalizimit dhe të edukimit digital janë ende të ulta në Shqipëri. Dhe VHub si një ekosistem zgjidhjesh mund të sjellë vlerë shumë të madhe për çdo kompani pavarësisht nga madhësia apo nga fusha e aktivitetit ku ajo operon. Gjithçka ka të bëjë me informacionin dhe me edukimin. Kjo është arsyeja pse ne po zgjedhim të përparojmë në këtë drejtim, duke qenë të bindur se VHub do të qëndrojë një platformë e kompletuar me informacione të vlefshme dhe me këshilla ekspertësh në çdo kohë. Fillimisht duhet të kaloni disa hapa konkret, si të konfiguroni një faqe, si të aktivizoni pagesat, si të krijoni një përvojë tërheqëse në internet. Pikërisht për këto informacione dhe shumë të tjera është krijuar VHub, që bizneset vendase të gjejnë mbështetje dhe zgjidhje për çdo nevojë që ata mund të kenë. Nëpërmjet VHub, kësaj qendre të kompletuar njohurish, bizneset dhe individët mund të përfitojnë këshilla dhe rekomandime për të ndihmuar digitalizimin e tyre. Nëse dëshiron të ndërtosh një biznes apo je në hapat e para, prania digitale është zgjidhja e duhur për të arritur jo vetëm një numër sa më të lartë audience, por edhe për të maksimizuar fitimin. Në kohët kur jetojmë, prania online është kthyer po aq e rëndësishme sa edhe prania fizike e bizneseve. E rëndësishme është të gjesh mënyrën më të përshtatshme për sipërmarrjen tënde, si dhe të kesh një konsulent inovativ për trendet më të reja në teknologji. Një dritare të tillë informimi dhe papagesë mund ta gjesh në VHub. Platforma e krijuar nga Vodafone Albania ofron një gamë të gjerë sugjerimesh që nisin nga informacioni për digitalizimin e deri tek thjeshtimi i proceseve të bizneseve. Ekspertët lokal janë aty për t'ju orientuar dhe ndihmuar. VHub të ndihmon për ta bërë biznesin tuaj sa më tërheqës edhe virtualisht. Një biznes përmes platformës VHub mund të mësojë edhe mbi mënyrat e mbrojtjes nga sulmet kibernetike, si dhe mund të mbroni sipërmarrjen, por edhe të shtoni audiencën e saj përmes ndërtimit të websajteve, apo pranisë në mediat sociale, apo mënyrat alternative të të punuarit në distancë dhe gjithçka pa asnjë kosto financiare. VHub vjen si një vlerë shtuar për bizneset apo individët, duke i ndihmuar ata të zgjidhin çdo problem që lidhet me transformimin digital. Nuk ka rëndësi nëse je një klient i Vodafone ose jo, ti mund të përfitosh nga platforma VHub në çdo kohë dhe pa asnjë pagesë. Aksesimi i VHub si një ndërfaqe e dedikuar është e lehtë dhe efektive. Një ekip profesional ekspertësh është i gatshëm të mbështesë dhe lehtësojë këdo që i drejtohet kësaj platforme si një hap para në procesin e transformimit digital. Tani, bëhet edhe më e thjeshtë të rrisësh dhe të mbrosh biznesin tënd. Fal para rendësit në teknologji, Vodafone Albania.